Akt martese me procedur falso, sa gënjeshtarian. Martesa e Luizit nga Veliaj, e çfarë thot nën kryetari Bashkisë Shkodër. Gjithë vëmendja e shqiptarëve u përqendrua në finalen e reality show-t më të ndjekur në Shqipëri, ku fitues u shpall shkodrani Luiz Selli. Ndërkohë Luizi dhe Kiara u kurorzuan në martesë në fund të një historie 4 mujore të jetuar në sy të gjithë shqiptarëve. Në transmetimin live ata u kurorzuan nga kryetari Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj, duke shkëmbyer unazat, puthje dhe pasëritit zyrtar të martesës, por me sa duket martesa është e pavlefshme. Kjo si pas nën kryetarit Bashkisë Shkodër, Tonin Dejda, i cili ka paraqitur edhe një screenshot të listës së zgjedhësve ku Luizi rezulton banori Shkodrës. Këto dhe aktet e martesës i bëjmë me procedur false, sa gënjeshtar janë, shkruan Dedaj në një publikim në faqen e ti në Facebook. Ndërko, procedurat për lidhje në martesë qarohen më poshtë dhe se cili mund të bëj komentet e tjera, nëse martesa e Luisit me Kjarën është e vlefshme apo jo. Për te i kësaj, më shumë se një copletër me firmat e dy personave, martesa është një lidhje shpirtërore dhe e bazuar tek dashuria dhe respekti reciprok. Po ju si mendoni? A mendoni njëjtë? Jepni komentin tuaj.